Universiteti i Shkencave të Aplikuara në Feriza i ka mirëpritur studentët e rinj për vitin e ri akademik. 550 studentë janë bashkangjitur këtij universiteti për të ndjekur rrugën e dijes. Rektori Agron Bajraktari ka treguar se janë të kënaqur me interesimin e lartë që po kanë studentët të bashkohen fakultetet. Edhe ky vit filloi në kohën e dur, dhe më thonë ishte në fillim të tetorit, data që lloj që jetë 2 tetori, dita e pare e punës, por ka filluar normalisht, ndjekin e gjeratat, si në nivelin bachelor dhe në nivelin e master. Tani më është bërë tradit që në universitetin ton, dhe më thonë edhe konkurset për pranim të studentet të ri dhe nivelin bachelor dhe nivelin master të mohan në të njëjtin kohë dhe së rezultat të gjitha regjistrimet për gjitha programet kanë mbaruar në kohë dhe pësimi ka filluar me, dhe më thonë, me fillim të tetorit. Ne kemi gjithsej 550 student të ri, për të cilve rrëth 450 janë në nivelin bachelor, nërsa rrëth 100 janë në nivelin master. Interesimi në të gjitha konkurset që kemi organizuar dhe në konkursin e parë dhe në konkursin e dytë kanë qenë në nivellet të larta. Si vjet kemi ndryshuar pak formën e pranimit studentve, dhe më thonë vetëm në gjitho program kemi pranuar rrëth 50% të studentve në afatin e parë dhe rrëth 50% në afatin e dytë. Këte e kemi bërë që t'ju japim mundësi studentëve më të përkatësisht maturantëve më të mirë të vinë në institucionin tonë. Aja që e bënd të veçantë këtë vit është se numrit interesuarve në disa programe ka shkuar deri në 3 persona ose 3 kandidat për një vend në universitetin tonë që ta bënë vërtit të ndihemi mirë. Dizajni grafik dhe multimedia, informatike aplikuar dhe arkitektura janë drejtimet më të pëlqyera për studentët. Dizajni grafik dhe multimedia, informatike aplikuar, arkitektura, interieri dhe dizajni mobile janë programet dhe menaxhimi në ndërmarrësi janë programet të cilat kanë interesim më të madh. Këtu janë drejtimet cilat në nivelin bachelor, ndërsa në nivelin master, programi që më shumë ti ka interesim është arkitektura e gjelbrit dhe dizajni interjerit. Këtu janë ku ne për fat kesë, në vjen kesë, numri madh i të interesuar nuk ka mund të regjistruan, ndërsa në programet tjera në plëcuar në kuotat të cilat e kemi dashtë dhe ka pas interesim edhe më të madh. Kujtojmë se nga një vendim i qeverisë, studentët tashmë nuk paguajnë kosto për studime në universitete publike.